Misteri I piramidave sapo eshte zbuluar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ju mendoni se keni mësuar çdo gjë që ka të bëjë me piramidat e Egjiptit, por shumë mistere mbeten ende të pasgjithura pas ndërtimit të piramidave të Egjiptit. Matematika, historia, shkenca, astronomia dhe teoritë e çmendura janë shansi ynë më I mirë për të gjetur disa përgjigje. Kjo është arsyeja pse ne po ju tregojmë 9 misteret më të mëdha të piramidave që ju nuk keni dëgjuar kurrë. Pyetja e parë që kërkojnë shumica e njerëzve është se si u ndërtuan piramidat. Këtë herë gjetëm disa përgjigje. Egjiptianët e lashtë për të transportuar bllokët e rënda përdorën slidë dhe derdhnin ujë para tij për ta bërë më të lehtë lëvizjen. Për më tepër, ata nuk ishin sklever, por punëtor të paguar dhe të respektuar. Megjithatë, disa njerëz mendojnë se nuk ishin njerëz, por aliene. Qëndroni me ne deri në fund të videos për të mësuar më shumë që nga ndërtimi I strukturës, na mund t'i rikrijojmë ne përsëri ato?